Në emër të grupit të këshilltarëve të Partisë Demokratike, Armand Teliti ka shpjeguar qëndrimin e opozitës. Në fjalën e tij, ai theksoi faktin se Këshilli Bashkiak është vazhdim I atij procesi zgjedhor të manipuluar dhe kërkesa e opozitës ishte që në këtë katërvjeçar pune të zbatohet parimi moralitetit për çdo vendim që do të merret në këtë këshill. Përdorimi masiv I parave për vlerën e votës I shënuar ky në raportet ndërkombëtare. Të gjitha këto bëjnë që të kemi një proces zgjedhor që ka vulën e turshme të manipulimit. Në këto kushte nuk mund të ta konceptojmë këtë si një procedurë normale dhe sikur nuk ka ndodhur asgjë. Po t'i shtojmë kësaj dhe faktin që këtu në këtë këshill nuk ka asnjë minimum tolerancë, por gjithçka I drejtohet kartonit, edhe tani në propozimin e nënkryetarit të Qytetit Bashkiak, nënkryetarit të Qytetit Bashkiak, nuk ka asnjë tentativë nga ana e majorancës për të bashkëqeverisur në këtë këshill. Atëherë ne jemi të detyruar të mos propozojmë askënd në këtë këshill.